Jemi bashkë me artistët e këngës të 100 vjetorit në një flamur të pandar. Ne ndihemi shumë shqiptarë. Na flasmi këtë gjuhë në familje në shtëpi. Jemi një popull. Edhe se jemi largë me gjeografin, por me zëmir, me gjuhën jemi vetëm një popull. Është hera e dytë që vim në një aktivitet madhështor si puna ditës shënuar të lindjes së heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti. Jemi bashkë me artistët e këngës të 100 vjetorit në një flamur të pandar, me të madhi Nikol Nikprela, Selami Kolojnë, Ilir Shaqiri, Enke Leda, dhe do të performojmë një program të bukur veçpas, ndryshe nga programet e tjera, dhe shikoj atmosferën shumë festive, njerëzit janë të entuziazmuar, publiku është i mrekullueshëm, shpresojmë që të kalojmë bukur në këtë aktivitet. Faleminderit dhe ju. Një ditë e bukur, një aktivitet i bukur. Një publik i shumët. Siç tha profesori ynë Kastriot, jemi ne të pesë që do të performojmë këtu. Kemi 2 këngë përbashkëta, po kemi edhe këngë nga repertuari jonë. Ndihemi mirë, gëzohemi kur jem bashkë, edhe me njëri tjetrin, po edhe me gjithë publikun, edhe me gjithë televizionin tuaj. Kështu që ju përshëndesim, urojmë suksese, edhe urojmë të kalojmë bukur sot. Edhe një falënderim shumë i takon organizatorëve të koncertit. Me shumë vështirësi, por që i realizojnë gjërat me shumë sukses. Kënaqësia është e jona, ndihemi shumë mirë që na kanë ftuar të jemi pjesë e këtij manifestimi. Sigurisht që është eventi i dytë, edhe vitin e shkuar kemi qenë për nder të festimit të kremtimit të ditëlindjes së Skënderbeut, heroit ton kombëtar, dhe sa herë na thrasin do të vim sepse është nder dhe edhe kënaqësi për ne të jemi pjesë. Është vërtet ajo që thotë Angelida, është hera e dytë që jemi në manifestimin për datimin e heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti, dhe inshallah kështu çdo vit u mbledhshim për të bashkuar gjithë bashkë gjithë shqiptarët. Ne vimi nga Lungro, është një katund i vogël në Kalabrikë të jugu e Italisë. E vimi ka një katund që është Arbresh, që thonë Lungro, e jemi nga një shoqate kulturore që thonë Proloco Arbëria e Lungros. E jemi këtu për manifestimet që ne bëfen për festin e Gjergj Kastriotit Skënderbeut këtu në Prishtinë, ftuar nga Gjergj Prenkoçaj nga organizata Shqiptaria. Jemi shumë emocionuar edhe shumë gëzuar të jemi këtu. Gjithherë që vimi në Shqipëri në Kosovë është një emocione shumë e madhe për ne. A ndjeni mallë për Shqiptarinë? A ndiheni shqiptar apo Po, edhe se shkuan shumë vjetë, pse shkuan më se 550 vjeç, ne ndihemi shumë shqiptar, pse ne këtë katundet ton flasmi këtë gjuhë ndryshe nga tjerë të vende që janë arbëresh, na flasmi gjuhën arbërisht. Gjuha arbëreshe mësofet në familje nga nana, nga nëna, nga tata, nga mëma, nga tatmadi, ju thoni nga gjysha, extra gjysha. Na flasmi këtë gjuhë në familje në shtëpi. Vetëm këtë tjerë të vende thomi më formale, fitet italishti, edhe mësuam italishtin në shkollë. Mirë, atëherë unë vetëm duke të dëgjuar dhe duke qenë pranë jush, do të thotë kam emocione, nuk e di pse. Po besoj që po ndjeni mirë këtu tek ne, besoj që edhe mikpritja ka qenë mirë. Urojmë që të vini përsëri e përsëri. Po, ne këtu ndihemi më shpejt, vërteta me gjithë mirëpritjen që kemi këtu nga herë. Jemi si motre vulezir, kemi shumë miq, nga herë që vimi shumë herë në vit, të vimi pse janë shumë aktivitete në Shqipëri, në Kosovë, që vimi për gjithë festat që janë, e jemi ftuar, ne jemi këtu të bëmi aktivitetet bashkë, pse kem bëmi mend se jemi një popull, edhe se jemi largë me gjeografin, por me zëmir, me gjuhën jemi vetëm një popull, po vazhdojmë kështu, kem vemi për para kështu.